me qenë se jemi të kërën e flokve, do të do kërështë të ndaleshin pak edhe të kalopecia, e cila është një smundje. Janë smundje, janë patologi. A është e rikthyeshme, e parikthyeshme, që farë është kalopecia? Rënja e flokve është... Mund të dimë mundit më tyre që janë me këtë patologi. Pa, rënja e flokve ose dëmtimet në flok, mund të jenë thjesht dëmtime të flokut, të pjesës së jashtme, por mund të jenë edhe dëmtime të folikulit të flokut, pra atje ku lind dhe zhvillohet të floku. Në rastin e dëmtimit të flokut jashtë, që mund të jenë të gjithë faktore që përmendi doktor Esha, dhe që janë faktor të jashtëm, si që është edhe tharja, këto përdorimi permanenteve ose i tharseve me tepri, ose dekolorimi, ngjyrimi që doktor Esha Alketa i tha, mënyra e ushqyres e tjere tjere, ndërsa kur dëmtohet, por janë të rikthyeshme. Në qoftë se këto, pra kur dëmtimi është vetëm në pjesën e jashtme të flokut, me një kujdes, por gjithmonë duke u drejtuar tek mjeku specialist, ato janë të rikthyeshme. Ndërsa rastet si alopecia areata që kanë patjetër edhe faktor të brendshëm ose patologji të tjera të brendshme që i japin këtë lloj sëmundje, alopecia areata ose në trajtën e vatrave, janë edhe disa alopeci ose rënje të tjera të flokëve ku dëmtohet folikuli i flokut. Ai pastaj mund të jetë edhe i parikthyeshëm, pra kur krijohet atrofia ose dëmtimi i tij, i folikulit të flokut, mund që rënja të jetë e parikthyeshme. Kjo ndodh në disa sëmundje të lëkurës, të cilat shkaktojnë atrofi, pra plakje ose mos jetë të vdekje të mamë të qelizave që furnizojnë ose ushqejnë flokun. Në këto raste, këto lloj patologjish ose sëmundjesh mund të jenë të lokalizuara vetëm në folikulin e flokut ose në skalpin e kokës, por mund të jenë edhe patologji që prekin dhe organet të tjera ose prekin dhe zonat të tjera të si fytyrën ose lëkur në zonat të tjera të trupit. Pra, varet se deri ku arrin dëmtimi. Në rastet e alopecis areata ose edhe në rastet e alopecis androgenike që ne e përmëndëm që ishte tulla të meshkujt, por edhe në disa raste tek femrat, që do thot rënja në këtë zonën këtu, atëhere në përgjithsi ka mënyra për ta trajtuar dhe për ta rikthyer. Në rastet e alopecis areata duhet të luftohet shkaku, pra që mund të jetë një anemi, mund të jetë një anemi, mund të jenë probleme të tiroides, Alketa i përmendi në fakt, mund të jenë probleme të mungesës së hekurit kryesisht, mund të jenë probleme të infeksioneve të ndryshme që mund të kesh në organizëm, mund të jenë edhe probleme të tiroides, pra ka disa faktor dhe për të gjetur arsyen, kuptoj që mjeku thellohet në ekzaminime. Por një kohësisht jep edhe mjekimin lokal për problemin e rënjës e flokve. Dhe kur pastaj gjejmë dhe një arsye, kuptoj që mjekimi është akoma më rezultativ dhe më i fuqishëm. Në raste, në shumicën e rasteve, në alopecin areata, ndodhë që ne nuk gjejmë një arsye objektive të themi, ose një patologji, një munges të brëndshme, por ajo mund të vijë për arsye të stresit, që mund të jetë një stres fizik, ose edhe psikik, pra stres mendor, një ngarkes fizike, pra lodhje, por edhe një ngarkes që mund të vijë për arsye të problemeve të ndryshme, duke filluar që nga problemet ekonomike, problemet familjare, problemet shoqërore, por nga njëherë dhe student në e vëmë re për arsye të ngarkes kesës në provime. Pra arsyet janë të ndryshme, duke filluar nga më të lehta deri tek më të fuqishme. A prek më shumë fazat apo djem të alopecia dhe në djenin time dua të pyes, pra a është më vështirë për të rikthyer tek djemt? Kur është alopecia areata, alopecia areata mjekohet të të dyja gjinit në të njëjtën mënyrë dhe në të njëjtin protokoll. Edhe arsyet kërkojnë kështu. Ndërsa në rastin e rënjës androgjenike, që e përmendëm disa herë, është pak më e vështirë, sepse aty është problemi, është më i thellë, është hormonal. Por përveç suplementeve që doktoresha Alketa i përmendi, në këtë rast e funksionojnë shumë mirë mezoterapitë. Janë injeksione që bëhen në zonën ku ka rënë floku, që në fakt bëhen dhe për arsye të tjera, edhe për rastin kur duan vajzat të kenë flok të shëndetshëm, flok të gjata, përveç suplementeve ose disa solucioneve që mund të marrin, por gjithmonë e theksoj edhe unë
si Alketa, duhet të konsultohen me një mjek dermatolog ose me një farmacist, sepse ka shumë farmacist që merren tani me pjesën estetike. Por konsulta me një mjek dermatolog do ishte akoma më e thelluar. Dhe këto injeksionet që mund të jenë me plazmën e vetë personit dhe që quhet PRP-ja, por mund të jenë edhe vitaminoterapi ose solucione të ndryshme që ushqejnë direkt folikulin e flokut dhe që kryhen nga mjekët dermatolog, atëherë rezultati është shumë i mirë dhe frenon edhe rënja kur është androgjenike. Unë kam në eksperiencën time rezultate shumë të mira me mezoterapin. Është edhe fototerapia që bëhet me lampat që janë për fototerapi, që funksionojnë shumë mirë, por duhet të jenë kombinime dhe rekomandime të një specialisti gjithmonë.